të mbyllur me një mbrëmje të vagët vjeshte. Thithë këndë që më aromën e gjoksit të në të nëzet. Shu para me e imazhe briqisht të lumtura, që për flakën në zjarë përëndimesh plot dill. Shu një ishull të bardhë dhe të vogël, ku rritën pem të veçanta plot fruta gjitharon. Burra me trup të vegjil, por të fort, e femra me sy të qiltër. Pastaj, aroma e trupit tënd, në qonë fluturim drejt klima shmanitse, ku shfaqesh një port plot vela, e marinartës sa po kthyer nga udhëtimet të largëta. E pastaj, nga i gjithë kjo ëndër me këngësh detarësh, ndjej përreth meje të më futet gjinë në shpirt thellë, parfumi luleve ekzotike, që në ajër lëdron për herë.